Për qa duhet jem xheloze? Për qa duhet jem xheloze? Se vlerëson- Ti mendon se unë nuk kam zgjuarsi për të luajtur? Ose nuk kam Jo, se vlerëson- kapacitet të ofendoj? Apo mendon që kam zgjedhur të Po dhe bëj ti ke kështu? ofendu, bre. Kë? A keni thonë jeni bubrreca, rrubeca, Burrec, burreca, po. sabeca. Burrec. E shka i bjene? Speca, burreca, shka mos na ke thonë? Po, e ke merituar. Po, nesit ja kene shtratin, ku kush tha kursen? Kujt? Labit. Labit se ja kam ndrejt shtratin, Labit e kam ndimu me i fut një i organin çarçaf. Po, rregull, vazhdo. Dhe jemi njerëz. Rrath parë, pastaj jemi lojtarë. Pse ashtu? Shko po ti me Hygin me tezën apet jeni bashkë jo se po këshyri bashkë, po keshi bashkë, po jepni drejtën bashkë ka bashkë. Po shkoni bashkë në shtëpi. Po të paktën unë besoj që Klodi meriton finale, kurse ti dëgjove që meriton finale nga njerëz që bën ironi dhe nuk e kuptove fare. E kupton ku është diferenca? A pse xhelozia? Xhelozia. A pse xhelozia? Ironi pasa mendu Po, pro, po. katër lojtarë thanë me shku Po. finale, kjo thot ironi. Çe xhelozia? Po, di tre lojtarë që e kanë bërë me ironi. S'di valla mu vlerësun edhe por prom do sene i kuptova, po ti si shese Ja për pra, xhelozisë po nuk ti e Se përtesi mjegëll. xhelozisë, Kur je se xheloz, ke ki kuptu mjegëll. fare, Mjegëll nuk e para ke syve. kuptu fare që ka qenë ironi. Mjerozi. Kupton, ja, ky është kapaciteti. Ironi, 4-5 vetë më thanë me po finale ironi? Tre i di unë. Ironia? Po. Atëherë ty inati, po. Po pse më vjen inati? Po, a po thosh ti ironi? Ironi. Qysh pra Londrimi të nga çaq lojtari do të para miliona shikues dhe thot lutu kam qenë me po finale, kjo thot ironi. Përkundrazi e vlerësoj si lojtar. Bravo Londrim. Kjo ironi po thotë po, okay. Përkundrazi e vlerësoj si lojtar. Wow. Kush mendon që i ka thënë për ironi? O vlla, këtu po flet apet për xhelozisë, jo për logjikës. Po ça xhelozie, po mo, o burri dhe. Qysh më ka thonë kjo ironi, ky pjap gol vetes. Po ça xhelozie. Ky pjap gol vetes. Unë nëse do doja me kaq ngulm edhe duke shkelur ca gjëra që i kam shumë të rëndësishme për të arrit në finale, e kisha bërë. Unë kam zgjedhur, jo se s'kam kapacitet ta bëj. Këtë duhet ta kuptosh dhe ta ndash. Wow! E kupton? Faleminderit. S'e kupton dot. Faleminderit se s'e ke shfrytzu kapacitetin na ke lënë Jo. neve në finale. A a ke tu dek ti hongër tre hamburgera për me fitu lojën. Lebe ligi, vllavi jam mos fol. Unë respektoj lojën o vlla. Tani Respektoj sfidën. Jo vëllai me kupton se Unë i se kam kam plan me shku në respektu të finale, gjitha kisha hongër qështu. sfidat. Cik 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 s'më kishin interesu. Se ti mendon se i hëngra hamburgerat me shku në finale? Shifet se ki qef me shku sa ma larg. Sigurisht që kam qef. Se për çfarë kam ardhur? Atë po del kontradikt me veten. Për pushime kam ardhur. Atë po ani atë mos thot. Po s'po dal kontradikt me veten, ti nuk arrit të kuptosh çfarë jam duke të thënë. Unë po të them, mund të kisha zgjedhur edhe format tuaja të lojës, sepse e kam kapacitetin t'i bëj, po kam zgjedhur mos t'i bëj. Okej, çfarë format pasa luajtur sipas teje unë? Çfarë format? Ti për shembull je një njeri agresiv që flet gjithë ditën, po në fakt vetëm hedh fjalë dhe nuk di t'i argumentosh ato që thua. Okej, faleminderit. Thjesht i hedh, i hedh, i hedh, i hedh. E pse publika po më zgjedh? Publika gjithmonë po më zgjedh ma i pari. Se trazon ujërat. Edhe të ka qef. A ka qef publiku, pse pasa qef? Po pse, me që do të ka qef publiku, duhet të kem qef dhe unë? Jo, ti s'ki qef. Faleminderit, zemër. E vlerësoj. Ky është... O, ne të thash, kjo po fol shpesh, kjo shkon shumë lojtare e fort, ti shkon neutral me krejt, e jo me xhelozi të do, e me dashni të do. Unë me ato që kam pas përplasje, kam pas përplasje. Pse pas kam qenë neutral? Ti je... Pse kam qenë neutral, mbaj fjalët që ke thënë. Masa... Mos i dridh sipas A di pse neutral? Neutral, neutral, neutral. Ato që ke thënë, mbaj deri në fund. Neutral. Problemi është nga që ti ke dëshirë vetëm të flasësh, Jo, të flasësh, neutral. nuk mban mend çka ke thënë dje Neutral. para një jave. Neutral. Mbaj ato që ke thënë. Neutral, je me lojtar, Jo, s'jam se i fare ki ofër neutral. Jo, zemrës, fare. emocionalisht i lidhë. Fare s'jam neutral. Fare. Okej, Fare. okej. Okej. U zbulu loja jote. U zbulu loja ime. Po. Dhe këti e, këti e, këti e, në fund. Po ti vetë ke Jo, thonë se ky Zbulimin e vet, Ky çdo e ditë vet. është e kam kuptuar Jo, vetë ky zbulon që e zbulon, kur 100%. Po atë që ka kuptuar nuk di të argumentoj. Jo, jo, argumenta është, i lidh emocionalisht me do lojtar, s'din mu dal, i ki favor, edhe s'don me hek ata Po pikre, nuk i gjuhesh favora, se nuk don me eduku karrierën tënde, sepse karriera jote... A ke nominuar ti mua? Po. Atëherë, pse neutral? Si ta mbaj mirë? Nuk e ka prit bash mirë, normal, i ka pas do... A, po je neutral. Me jo, me ty jo, s'ka lidhje me nominimin fare. Mas Arditit je ti ma neutral ta Fare, zero. Neutral. Vetëm neutral s'kam qenë. S'ki qenë? Jo. Të gëzuar. Po gëzuar ti. Gëzuar vitin e ri. Vetëm neutral s'kam qenë. Para mëre që më bën klek, një spot për do Po në sytë, lutem. Kuptos, të kam gjanë. Mm, mm, mm. Ku e labin? A, që ty. A folë telefon me familjen, Alo. Vallai kom thonë atij shoferit jepi gaz, ka bërë E, mos sa më kishte marrë malli për atë Valla kur edhe ikëm neve na, makina, do që edhe neve na kish ra shoferi. Sa e ka fshiu? S'di kush pa jashtë me O, dalë, Zot. Si e ka qenë. Më kam po energjin jashtë, mu qelë këtë shpirti. Ja, mu më duk... Unë ai taksisti, ai shoferi ma bajk i Benit edhe dojë. Mos fal, mos Po ti e ke përjetu një herë? Ej, mos fal. mos fal. Ne e kishim për herë të parë. ndryshe jashtë. Unë që e hëngra e para njerëz, po dija çfarë po ndodhte. Me këtë klasë bërë e bërë pune. Qysh? A, për qëta që e ka? Se di. Se një pishin që është në zezë. Pse s'deri me shiu jetën? Jetë me klor, jo, faleminderit. Tri javë shumë e madhe për një pishin. Pse mungojnë pishinat jashtë? Pse po thosh të tri javë, a? Pishina tek s'është mirë. Ah, Jo, në s'guxoj me him pishin kur t'jeni ju. Se tani po më shanë labi se jam e pamoralshme. Në dy javë. 7.2 miliard klikime, tha. A tha, ç'ashtu? Limi, dimi. Një 1 miliard klikime i ka marrë kërkesa për mbulesë e Alpës, ta kesh sigurt. Ale, dhe mirë. Se je kundër mbulesës? Si? Mbulesës. Jo tash mos e kundër. O Labi, po Jo, rrim vetëm o thjesht Labi. desha me Po dit. rrim o Labi. Po thjesht, Rri o Labi, rri. po rregull Kundër të pyeta. mbulesës, Rri se lap ka pa fol ti qëto, se qa ku do me lap qëto dalë. po shkreton. Ja, vë një që knaqë të fol pa lidhje të shtëpi edhe tu mashtru një popull. Bëft mirë gupis. Më vjen mirë me njofti kon si puna ju. Bëft mirë. Faleminderit. Nuk i unë dikuj Veç në mos u në thy. çift mrenda. Se Me në sy prish, fluturon. me prish një familje, një çift. Ua, pas ke qenë Fal, i martuar me çift. Klode se dinin? O Klod, e ku i ki fëmijën ti? Me Pse prish s'po na familjen. kallzoni veç që i ki fëmijën? E pse po manim? E, qa po fol pa lidhje kur këta janë çift për momentin. Piu këvënon loja se normal. Martum janë. A, po mirë kjo, Pse po fol pa lidhje? Po mirë kjo, unë Kuadrët lojës njeri këtu po ban çmosin. Dolce? Kuadrët lojës po ban njeri çmos. E, jam të thonë, janë çift, po thu ti po fol për tjetër kohën. Unë thash janë çift ti xheloze. Ti ma ke marrë shkrep se një pasha zonë. Ti si normal, djalë. Djalo, Po, e ka këto. djalo quni, reflekto pak. Ma jep. Veç ruje, bune, humpe. Reflekto pak, me mendje. Po ti qante, problema është se qanta jote për rëndë. Një mos ki qam pyt mo. Vene një pytje. Nëse ishe zgjedh çift me Klodin. Se kish bo, s'ka shanse. Po zgjedh, po veç Që ta publiku japi. s'e ka Pak, votu. po ka dalë një brësë s'pedin ju që apo du me pyet, pyetja më shumë e thellë. Hajde. Nëse ishit zgjedh çift me Klodin, edhe ish dasht me bo puthjen skenika, e kishit bo? Puthjen skenike. Po. E kish bo. Kjo dhe në loj tha e kisha bu me Klodin, e kisha pu. Se di. E di. Ish lezet ish ish korë mu puthë. O, lo të Se benitën di. im ka e veti. E kisha bo atë ata që e kisha ndje për momentin. Ai në Ameri... E kisha bo ata që e kisha ndje, amo jo as për fake, as për sa. Nëse nuk e ndjej se boj, nëse e ndjej e boj. Aktorat puthën, një puthë. Jo, jo, nëse e ndjej e boj, normal. Respekti është pak ndryshe në të Amo, Vallaj aktorën nuk Seriozisht e kam. e, Si aktor. Profesionin për aktrim nuk e kam, po më jenë shumë keq aktorët stranë. Tradita vjen që e ketë, po ja mu mu puth. sa, qa do me thonë me tradita, pa tradita, edhe një mrit me tradita. Për zotin. A, okej. Dikush e ka më shumë për E, ama Okej. qysh është bre që është qytet? Sa, nani ma i keqi në botë. Qytet është. a? Mundohesh me respektu atë pjesë. Nuk shoh që ka vetëm pjesë atë. Okej. Është qytet apo? Jetë kohë dhe mu pas puth për dashëm show, pas pas nuk e shoh diçka të mirë. Unë për veti. Jo se ma intime është në ballë, normal. Kështu që, Se jep shenjë ma pjesë pas. normal, ma Të lutem kontrolloje mikrofonin. sjellje ma e mirë, edukat. Mirë është. Sjellje ma e mirë edukat. Ma mirë e puth në ballë. Për mu duket shumë ma bukur kur dandre e puth nusën në ballë, se Po. seriozisht e ka, ka shumë ma shumë vlerë dhe pesh puthja në ballë, se Edhe mu më Ai përdori fjalën e gabuar. Wallahi edhe mu më duket njëjtë. Duhet ta kisha mësuar që puthje më intime. Unë e mirë pi Në fakt thonë. nuk është më intime. Bëllë ma respekt. Po. Që respekton si prind. Në ballë e respekton, jo në veç nusën, po i respekton a zi është për mu shumë ma... Edhe babi jam puth në ballë, shambull, është respekt. Po pra, unë e kuptova që deshe të thoshe, po s'përdore fjalën e duhur. Valla, i shkar edhe interesant më pas po. Klodi, të lutem kontrolloje mikrofonin. Qysh me zërt. Jo, Klodi, ke i gatshëm Eliona s'ke. Eliona ke ma e tërhekon. Me pas, unë me pas Se Klodi u afru, Klodi, hajde bujrë, ma! Hajde, Klodi, Klodi dy herë, me kështa. Ude, Eliona dhe mënua që po ndodhë. Unë e kom qirë të poshtë. Ftyra dhe në Unë se di, ajo më puth, ajo. Ajo më puth? Jo, jo, si më puth. Se unë e kom qirë të poshtë. A Klod, Klodi, ti më duket që doshte me putha, Po, po. Qëre puthja se Po çfarë jeni ju ja kishit bo që se ta ka kojt me puth. Ani te. E pse ti Ah, largu kush jeni ju? Ti normale ke largu kryt, tani të ka puth qëto. Shpëzu. Lën faqe më ka Na, na. Lën faqe më ka puth. E, Klodi, a e ke puth qëto? Në faqe. Po, veç pak se faqja është faqja. Pa po fali me palidhe, unë e kam flejt me higin me një shtrat që shto. Qëto? E na por mush që shto. A? Frima ka të vlosë. Qëto është faqja që kjo. Po edhe unë jam detyru me flejt afër labino Vallaj, se di se i kum shilë Aty sytë. shka s'kish mujt me me dunja. Jo, si ja puth. Po atë klojtë I kum shilë sytë. Ja, si kom shilë, Edhe kjo. kom këshyrë në Unë e si sa. Jo, unë jam të migja jo. Jo, si ja puth. Jo ti, unë si migja në falë. Ej, A zoti, kushtrimi mu pullë së popët. French kiss, nëse French kiss. Ja, French kiss tani, Ja, avaj. ti, ja, Ani dhe? ti hongre katër hamburgera për me shku për French kiss, Ore, është ajo French është e kiss. French, që ke bo si fjolla, French kiss, jo French Po dhe se dallon që ajo se për smak, edhe unë e bëj. Ja, që atë sanë se kësha bo Smak korë. e kësha bu. Ja. Mua, qështu, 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 hajtë. Mua, qështu, hajtë. Buz, buz. French kiss. Benit, puthja labi do Albanian kiss. Cila lab?